어, 보라. Du har kryet panik, på om du kan sikta pëmën e kam parë dhe njerë. Oh, oh, ku e mbajta mund pëmën ti? O, Fatjon, ka këtë shenjën? O, Dora, gjitha pëmët e ka nga i shenjën. Gjaj, këtë shenjën e ka vetëm kjo këtu. Edhe mua si ftyret njërë më duke kjo përë. Ej, ej, një sekundë, ju femët bini shumë shpejt panik, mos kini me rak, ja, arritëm. Po ju betojmë, po ju them që kam parë dhe njerë. Po të kishim ecur rreth, do ne ishim marrë mend tani. Si e shpjegon që sa po arritëm përsëri te e njëjta pemë? Po sa nuk është e njëjta pra? Fakt shenja është e njëjtë. E, nuk ka si tjetër njëjtë se kishe nga ana tjetër pema. Se po t'ishe e njëjtë nuk do isha ullu prapë këtu. Do ke qenë kushurira pemës. Po, mirë, le të vëmë një shenjë. Okej. Okay. Përja që një. Aaaa! Që patëm? O, bravo. Kumi? Më duke të uqava. Po pse s'më more mua o zot? Pse? Pse? Pse, pra, pse? Lajmëron do një ambulanca, zjarë fikse që do qoftë. Po. Shërbimi është a shërbimi, thotë. Si e shërbimi, a shërbimi, do Fatjon. Veprimi mund tjetë e shërbimit. Shërbimi pra tha? O, quna! Vazhdoni ju, më gjini mua. Shpëtoni vetën. Jo, Sara, jo. Në asë një mënyrë. O, do ikim gjithë, o asë njeri. Sa ti e mund këtu, do jesh edhe ti këtu. Pra një uzi. E gjeta! Ha? Po si kur të ndezim një zjarë, të presim gjithatën këtu, dhe isat vinit në gjenë. Fantastike! Vëtëm se ka i problem. S'kemi shkrepse. Mjep ca ashkla, ohu. Bjerë këtu, ta tregon gjallis vindiset zjarë me mjetër rethanore. Do bëhet një zjarë aq i madhë sa do i dalit ty mi dejnë Tiranë, do duket. Mirë, vetëm bëje. O, gjallis, bëjmë një sabër net 4 këtu, gjallis, do? Akort. Po, fisë.